Aksion pastrimi në të gjithë vendin në kuadër të javës së tokës. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi ka deklaruar se pa një ambient të pastër nuk mund të ketë turizëm të zhvilluar. Nga Divjaka, kreu i Mjedisit shprehu angazhimin e qeverisë për të garantuar një sezon të pastër turistik. Gjatë gjithë sa jave deri në datën 22, të gjithë institucionet shtetërore në bashkëpunim të ngushtë me pushtetin lokal dhe në ndihmesën e madhe të trimëve të shkollave të arsimit profesional dhe gjimnazit të gjithë Shqipërisë, do të bëjmë mundur që të bëjmë një aksion të parë për të pastruar Shqipërinë në kuadër të sezonit të ri turistik. Kemi bërë një ndarje së bashku me prefektët të gjithë zonave të lumenjve dhe bregdeteve shqiptare për të pasur mundësinë e ndërhyrje të parë gjigande si asnjëherë tjetër. Qindra nxënës shkollash të rinj, forcat armatosura dhe punonjës të pushtetit lokal morën pjesë në aksionin e pastrimit të plazhit të Divjakës.